vetonin në hyri dhe në daljet e qytetit të Milotit kanë izoluar banorët, por nuk e kanë bërë të pamundur kalimin. Këto dy të moshuara janë ndër ata që rrezikojnë jetën pothuajse çdo ditë në mungesë të një alternative tjetër për të kaluar rrugën. Po, sa duhet rreziku sa e makina, nalt makina poshtë në ne. Për të zotë rrezik. Për zotë, Rubi, komin të delë qëtë e pa hiri. Tu më në me hejtë. Se kanë duku gabimisht. Ja, atë e di shtetive. E din atë, po një rrugë me kalu me erasht. Blindat e betonin në hyrje dhe në dalje të qytetit janë vendosur disa muaj më parë. Qytetarët duket se nuk i ka dëgjuar askush në kërkesën e tyre për t'i hequr e për të lehtësuar lëvizjen, si me aktumjete ashtu edhe të këmpësorve. Këtë të diel, banorët e Milotit protestuan kundër izolimit që u është bërë. Ditë e mirë, rrugët hapet. Qësë në sjellë? Qësë në sjellë? Kongretisht, qa? Kongretisht, pra se në bloguhe. Ka që këjde, fejmë në aty me kalu, pra e ka të qve i gëmori limen që e mërë e hëllë zhangë. Dhe s'ka ka me hi, pra një që e shetë të imo. Ka për të nese fëmija jote, fëmija ime, nana ime, nana jote. Ku kanë më të shku? Gjithë e dinë që shto rrugë e madhe. Kanë bo me të përpjek brinjat njëri me tjetë e kështu, edhe vujmë në tjetë. Që të imanë, me flutërohet, flutërohet, këshmija të shkojmë. Blokimi i qytetit pengon zhvillimin e bizneseve. Mjaft lokale kanë mbyllur aktivitetin privat. Popullësia e Milotit është e izoluar totalisht. Dhe nuk ka mundësi, nëse është në sens kundër, nëse është në sens kundër që dilet ndalje të autostradës, iket për Kosovë, është e rregullt. Nëse unë kthej merr gjobën në vllat, marr gjobën tim punime. Vendosja e barierave anësore vështërson edhe lëvizjen e nxënësve të shkollave. Na kena shpin këto. Kena shpin për çotum, kena ka kalojmë me derë, vetëm na zan makinat. Mos e gëzosh sa jetën e përkret kalamajve, s'kena ka kalen, vetëm fritëroshim qelë. Kamen të kalua aty, së s'kishna pas ka me kalu, ta shkallim të drejt, e fmitë e shkollë s'kan ka me kalu, e. Që është të herë rruga bloku për s'keshit? Rruga për lagjën e për... Ashtë pëzullu shumë kesh, e në tash 70 vjetë që tonë. Tregu i Milotit, i njohur tradicionalisht, më shumë se 100 vjeqar, një pjesë e banorve sigurojnë të ardhurat për familjet e tyre. Duke të u ka sjedh pengesa serioze nga blokimi i rrugës. Vendosjen e barierët në vendosjen e qytetit Milotit është për mua, për mendimin tim, është një lojë që mund të luhet me popullin shqiptar në çdo lloj mënyre. Banorët kërkojnë prej bashkisë që të ndërhyjë në mënyrë urgjente për të hequr barierat dhe për të hapur rrugën e qytetit. Nëse nuk dëgjohen, ata thonë se do të dalin sërish në protestë.